Sallë operative brënda në Ministrinë e Rendit. Është ngritur një qendër komunikimi dhe ndërlidhje për të gjitha drejtoritë e policive në rrethe. Salla operative në Ministrinë e Rendit arrin të bëjë lidhjet e mënyrshme të policive të këtyre rretheve. Para hapjes së saj, salla operative drejtorisë së policisë Tiranë ishte e vetmja që mund të lidhte policitë e qyteteve, por ndërlidhja mbetej vetëm për qytetet e ulësirës perëndimore. Me hapjen dhe funksionimin e sallës operative në ministri synohet komunikimi më i shpejtë, por dhe një rritje e efikasitetit të punës së policisë. Janë të pakta qytetet të cilët kanë një sallë operative dhe hapja një të tillë në institucionin qendror të tyre do të mundsojë dhe bashkëpunimin në aksione të përbashkëta.